mbrëma, unë jam Neritan Sejamini dhe kjo është emisioni me pak fjalë. Gja dekadave të fundi, partit politike shqiptare kanë kryuar varësi ndaj të fordëve. Të fordët u sigurojnë partive muskuj dhe para. Thë ndryshe, dhunojnë qytetarët për të votuar për partin që i ka rekrutuar, ose financojnë blerin e votave apo partin që i ka rekrutuar. Nga natyre, partit politike ju afrojnë të fordëve mbrojtje dhe patronashë. Thë ndryshe, lejojnë aktivitetin e tyre kriminal pa undëshkuar, ose u afrojnë favore ekonomike. Për një periudh, kjo mardhonje vazhdoj kështu, por me kalimin e kove, të fortët pretenduan më tepër, dhe erdhë një moment ku shumë persona, relativisht shumë persona, me të shkuar kriminale u gjendën në vëndet më të larta politike në Shqipëri, në kuvënd, në kryet të bashkive, në postet të larta shtetërore. Kjo dykuri, gjatë vitet dhe fundit, mori për masat të mdha, dhe doli në dritën e djelit duke një gjallur një reagim publik. Si rëzëtati këtë reagimi dhe veçanërish reagimeve politike të opozitës, kjo qështje u bë qështja kryesore politike në Shqipëri. Dhe resë rëzëtat, ajo u zgjith, si që zgjithim gjithë punët, me një ligjë, ligjën e dekriminalizimit. Si u arrit të kjo ligjë? Sa efektiv ka qënë kjo ligjë në rezultate që ka dhënë? A e ka zgjithur problemin e dëpërtimit të interesave kriminale në politikë ligjë? Këto janë qështet për cilat do flasim sot. Në pjesën e parë, unë do të shpjegoj e curin e ligjit dhe rezultatet e të ti, dhe pasaj do të zhvilloj një biset me politologun Afrim Krasniki. Me pak fjalë, fillon tani, në ndikni. Qeveria socialiste e ardhur në pushtet në vitin 2013 vendosi të ndante postin e ministrave nga mandati i deputetit. Në djetor 2013, këqëzëja i dha mandatin e zonës e lejës, të lën nga Ministri e Mbrojtjes Mimiko Mimikodeli, kandidatës Merimi Delishi. Pa dhe nas një shpigim, Delishi nuk pranoj të mërë të mandatin. Radha në listën socialiste të lejës i kaloj Mirel Anelit, për edhe ajo e refuzoj mandatin pa dhe nas një shpigim. Si rezultat, mandati i kaloj Arben Dokës, i cili e pranoj atë. Dalje në skinën publike e ekspozojnë dokën dhe akuzave për aktivitet kriminal në të shkuarën. Partia Demokratike akuzoj atë për veprimtari kriminale dhe kërkoj për e ti nga kuvendi. Më pas në korik të 2014-ës, një tjetër incident shtyu demokratët të propozonin ligjën e dekriminalizimit. Pas një fjalimi akuzues për lidhje me krimin të Parti Socialiste, deputeti demokratu që me grushta në koridorin e kuvendit, nga socialistët Pjerin Dreu dhe Armando Prenga. Demokratët kërkuan dënimin e dy deputetve dhe i akuzuan ata për veprim të rikriminali në të shkuarë. Kjo gjëa të rëjë opozitën, e cila vendosi kërkimin e ligjit të dekriminalizimit, Partia Demokratike propozon ndryshime kushtetuese dhe ligjore për ndërprerjen e menjëhershme të mandateve të deputetëve dhe zyrtarëve me të shkuar kriminale, që e kushtzoi me bojkotimin e Kovendit, duke shkaktuar një krizë politike në vend, e cila e ktheu çështjen e deputetëve me të shkuar kriminale në një çështje të rëndësishme publike. Kriza politike e shkaktuar nga bojkoti parlamentit nga partia demokratike dhe këmgullja e saj për të mosu këthyrë në parlament nëse nuk du të përja shtoheshin deputetet me të shkuar kriminale, përvec e kryoj një gjëndje të tensionuar në Shqipëri, ngriti vëmëndje në komunitetin ndërkomtar, i cili filloj të ushtron të presion dhe partisë socialiste. Fillimisht komunitetin ndërkomtar u përpoqë që këtë situat të zgjithte duke e marë prejntimin të dyja palve se në zgjedhjet që ishim pranë lokale të vitit 2015, të dyja palët nuk do të kandidonin persona me të shkuar kriminale. Por, partia demokratike këmgulli në bojkotin e saj dhe vazhdoj të këmgullte që problemi duhet të zgjidhej me hapa ligjor. Si rezultat, presjoni i kontenë dërgëmëtar u rritë mëtej dhe si rezultat i këti presjoni të dyja palët u ullën dhe gjetën një marveshje politike në nëntorë të vitit 2014 pjesë e kësaj marveshje, ishte hartimi i një ligji për dekriminalizimin e kuvëndit dhe të qeverisjes së lartë. Ndërko, që po përgatit e ligji, në basë këthimit në fund të viti 2014 të opozitës në kuvënd, ndodhën njësër zhvillimesh politike të cilat jo vetëm e ritheksuan dhe njëherë se saj mathë ishte problemi dhe përtimit të persona me të shkuar kriminale në kuvënd, por ndikuan edhe përmbajtjen e ligjit që ishte duke bërë, duke rritur interesin që ky liqët ishte sa më jashpër dhe të përfshinte sa më shumë nivellet më të larta të, të qeverisjes. Edhe pse ende në pritje të ligjit të dekriminalizimit, partit politike për emtuan të mos kandidonin persona me element kriminal në zgjedhjet lokale të vitit 2015. Kjo gjë nuk ndodhi. Të pak të në tre kandidat për kretar bëshkia u akuzuan publikisht për të shkuar kriminale. Artur Bushi në Krui dhe Elvis Roshin në Kavaj, të dy nga Partia Socialiste, dhe Gentian Muhameti nga Partia Demokratike në Këllëcyr. Demokratët e tërhoqën Muhameti nga kandidimi, ndërsa socialistët lejuan kandidimin dhe zgjedhjen e Roshit dhe Bushit. Në verën e vitit 2015, deputeti socialist Armando Prenga i akuzuar për përfshirje në veprimtari kriminale u arrestua pasi qëlloj me pistolet ndaj disaj qytetarve në qëndër të qytetit të lachit. Pavërsisht presionit publik, a nuk da dërheqen dhe socialistët nuk morën as një mas në dajti. Në shtator të vitit 2015, dhe dërheqen deputeti socialist Arben Ndoka, duke pranuar se ishte i dënuar në Itali. Në nëntor të po ati viti, Mark Froku, deputeti partiz Kristian Demokrate, aleati pësës dhe dërheqen nga posti i deputetit në nakuzat për aktivitet kriminal dhe vrasje në Belgjik. Të gjitha këtë raste përfërcuan kauzën e opozitës për një liqë të fort dekriminalizimi. kriminalizimi. Kushe futin parlament? Prok Marko. Me qëra fjalla, rasti i legjës është një rast që nuk ka do ndonjëherë, pasi pas lërgimit të njësër kandidatë është nga lista e parti socialiste për shkak të së shkuarës të tyre kriminale, lista ngeli bosh dhe u desh që të zënsohësh me një kandidat nga parti tjetër politike. Me gjithë ato, përpjeket e dyja apalve për të hartuar një ligjë ju konkretizua në fund të vitit 2015 me miratimin e ligjit për dekriminalizimin i cili ju hyri në fuqi në fillim të vitit 2016. Si dhe në rraset të tjera, në këtë ligjë ne ka përcuem gjithë dolej sensi mase, pasi hartuam një ligjë unik i cili ka kufizimet të jarëzakonshme në letër edhe sepse mangësia jo në gjithmonë është në zbatimin e ti në praktikë. Edhe në këtë rast, qëlimi justifikon mjetin për të bërë të ashpër, për të dukur të vendosur për të zgjithin problemin, pavarësisht se sa i zbatuashëm është këj ligjë në praktik. Dhe pikrish kjo është që që e më rëndësishme. Qëfar ishte ligjë dhe sa mund të zbatuash dhe u zbatuaj në praktik? Filim ishte të shohim për mbajtjen e ligjit të dekriminalizimit. Ligjë përcakton në dalimin e mbajtjes së posteve shtetërore nga dy kategori personash nga personat të zgjedhur, pra ndalimin e personave me të shkuar kriminale, që të mbajnë poset të zgjedhura. Poset të zgjedhura në kuptimin e posteve të cilat meren me votën populore, ose meren me votën në kuvënd. Dhe në këtë kategori, naturisht që bëjmë pjesë deputetet e kuvëndit, të cilës zgjidhen me votë populore, Bën pjesë kryetarët e bashkive, të cilët gjithashtu zgjidhen me votë popullore dhe anëtarët e këshillave bashkiake, por bën pjesë edhe ministrat dhe kryeministri dhe presidenti të cilët zgjidhen nga ku vendi, sikurse dhe gjykatë, gjyqtarët e gjykatës së lartë dhe asaj kushtetuese që gjithashtu zgjidhen nga ku Pra, as një post i zgjedhur direkt nga populli ose indirekt nga ku nuk mund të mbahet nga persona të cilët janë dënuar për krime në të shkuar. Kategoria 2 të cilën ligji e ndalon për të mbajtur poset larta shtetërore, janë pikrish punojësit e institucioneve më të larta shtetërore. E atyre institucioneve cilat janë përcaktuar në kushtetut, ose të kryuara me ligjet veçanta. Në këtë kategori, hynë punojësit e qeverisë e gjithë ekzekutive, pra gjithë ministrive dhe institucioneve qëndrore, punojësit e legislativit, të kuvëndit, punojësit e presidencës, punojësit e sistemit gjyqësor, si të gjykatave ashtu dhe të përgërërisë, punojësit e bankës Shqipëris, e kontrolët e lartë shtetit dhe njësër institucionesh të pavarura të kryuara me ligjë. Pra është një ndalim ekstrem. Nga kandidimi në zhdolloj posti të lartë dhe nga mbajtja e zhdolloj posti, ju vetëm të lartë, por mjaft që tjetë post në institucionet më të lartë atë vëndit. Po kush ndalohet që ti t'imbaj këto poste? Të gjitha ta që janë dënuar në Shqipri ose në vëndet e bashkimit evropian, shtetet e bashkuarat të Amerikës, Australisë dhe Kanada. Të dënuar për qfarë? Të dënuara për njësër krime. Krime të rënda, ku bëjmë pjesë krime kundër njërzimit, krime kundër individit, pra vrasje, plagosje, kanosje, krime kundër pasuris, vjedhje, shpërdorim, krime ekonomike dhe mashtrime, krime kundër siguris dhe rendit kushtetuas përfshi aktet terroriste, si dhe gjdo krim që kryet si pjesë e organizatave kriminale ose bandave të armatosëra. Por gjithashtu, për të reflektuar ndoshta problematikën shqiptare, janë ndaluar dhe ata personat të cilët me veprimet ose mos veprimet e tyre kanë shkaktuar krime elektorale dhe janë dënuar për këto loj krimesh elektorale. Pra kjo është kategoria e krimeve të rënda që ndalon mbajtjen e atyre posëve që thamë. Gjithashtu ndalohen të gjitha ta persona që janë dënuar me një dënim më të madh se 2 vjet burg, si dhe të gjitha ta persona të cilët janë dënuar me 6 muaj burg por që janë dënuar për vepra penale të kryera me dashje, pra vepra penale të kryera të kryera me qëllim. Të gjitha persona ndalohen të mbajnë këto poste, ata që kanë kryer krime të rënda ndalohen përjetësisht nga këto poste dhe pastaj sipas rëndësisë së krimit ndalohen për periudha më të vogla, disa ndalohen për një periudhë 20 vjeçare, disa për një periudhë 10 vjeçare, ndërsa të tjerë, ata që kanë kryer krime më të lehta, ndalohen vetëm për kohë zgjatjen e e dënimit të tyre. Pra në që se janë dënuar 2 vjetë, ndalohen 2 vjetë nga mbajtja dhe ushtrimi i funksioneve që ne përmëndë më parë. Ligi, si që thash në letër, është i fort, gjithë përfshirës, të regon mëri, po a ka pasur ligi rezultate në praktikë? Për të kuptuar të gjithë, duke duhet si e zbatuar ligi në praktikë. Për të gjithë atatë të cilët kandidojnë, pra të gjithë personat të cilët kandidojnë për poste publike, Hapi i parë është aji vetë deklarimit. Këta persona duhet të plëcojnë një një formular vetë deklarimi mi pasërtin e figurës së tyre. Ky është formulari i vetë deklarimit, i cili plëcojnë nga gjdo loj personi që duhet të kandidoj. Dhe është një formulari i cili dërzojnë këtë që zës. Në formulari janë të gjitha generalitetet, si dhe të dhëna për të shkuar në tyre. Duke filluar që nga të gjithë emrat e përdor në të shkuarën, tek informacioni nëse kanë qënë të dënuar apo të burgosur pra gjithë shka që ka të bëjë me integritetin e figurës të tyre dhe vërmitarin e tyre si në Shqipëri ashtu dhe në vëndet të tjera nëse kanë jetuar në të shkuar në vëndet të tjera. Si kur se e thash, këj formular i dërzohet këj qëzës dhe këj qëzëja edhe pse nuk i është në gjëndje që ti kontrolloj dhe vritikoj të gjitha këto deklarime, përdor një metod të kontrollit të befasishëm. Ajo zgjeth një numër të caktuar formularës në mënyrë të rastësishme dhe bën hetimin e tyre nëse deklarimi ka qenë i sakt apo jo dhe në qoftë se gjenden që deklarimi ka qenë i gabuar, personi jo vetëm që humbet mandatin që ka fituar përmes votës, pra përmes zgjedhjes nga votuesit, por gjithashtu dhe mban përgjegjësi penale për falsifikim të formularëve. Por si bëhet për ata persona të cilët nuk ju bie shorti KQZ-s për tu verifikuar? dhe si bëhet për gjithë personat e administratës publike dhe të posteve të larta shtetërore pra jo personat që nuk janë të zgjedhur, por kanë marë poste të emëruara. Në këtë ras, ka disa mekanizma që garantojnë se mund të ketë kontrol të mjaftueshëm për verifikimin e deklarimeve të tyre në bipastetin e figurës. Kështu, gjdo dhe denoncimi në KQZ për çdo lloj të zgjedhur me votën e popullit, e detyron KQZ-në që të nisë verifikimin e formularëve dhe KQZ-ja pastaj merr informacion nga prokuroria, e cila detyruar që të hetojë nëse këta persona kanë pasur të shkuar kriminale si në Shqipëri dhe në vendet që sapo tham. Pra, denoncimi i qytetarëve. E dyta, për të zgjedhurit mjafton 1/10 e deputetëve kryetari i kuvendit ose kryeministri apo prokurori i përgjithshëm që të bëjë një kërkesë dhe edhe për këta persona të zgjedhur, pra deputetë, kryebashkiakët dhe anëtarë të Këshillit Bashkiak, gjithashtu bëhen të detyrueshëm që të verifikohen nga KQZ-ja me ndihmën e prokurorisë. 500 shtetas me të drejtë vote, gjithashtu kanë të drejtë të sjellin prova, dhe të kërkojnë hetimin e deputetëve që ata kanë zjedhur, apo të kryetarve të bashkive që kanë zjedhur. Dhe në fund, përsa i përket punojnësve të administratës dhe të postëve të lartë shtetërore të cilat janë të emëruara, në këtë rast, kontroli pas të rëtisë e figurës tyre dhe deklarimit në formular mund të bëhet nga titular institucionit, pra nga ministri apo drejtorit e përgjithshëm në institucionit e pavarura, nga prokurorët, gjëllë i prokurorët i thjesht, nga deputetët, gjëllë i dhe gjëllë i deputetit, të cilët ka të drejtën të kërkojnë jetime për gjdo punonjës të administratës së lartë shtetërore. Sikur se e thash, prokuroria bën hetime, por kemi një mangësi. Ligji për dekriminalizimin ka përfshir vetëm një sërvendesh, ka përfshir gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, ka përfshir Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanadën dhe Australinë, por ka lënë jashtë shtete të tjera të rëndësishme ku ka emigracion shqiptar, siç janë Britania e Madhe, siç është Kosova, siç është Zvicra, Norvegjia, të gjitha vendet e Amerikës Latine dhe të gjitha vendet aziatike pra në një farë mënyrë ligji krijon dy standarde. Në qoftë ke kryer një krim në Itali, ti je hetuoshëm dhe humbet të drejtën për të shërbyer, por në qoftë ke kryer të njëjtin krim në Kosovë, atëherë nuk ka asgjë që të kap. Dhe kjo është një nga problemet kryesore në zbatimin le ligjit dhe një, një nga problemet që kuvendi i Shqipërisë po e neglizhon, pasi ka tashmë për një kohë të gjatë më shumë se një viti, një propozim që të zgjerohet lista e vëndeve në të cilat KQZ-ja me anë të prokurorisë heton për të verifikuar deklarimin e personave të zgjedhur. Le të shikojmë tani se cilat kanë qenë rezultatet deri tani të dekriminalizimin. Siç e thash, ligji hyri në fuqi në fillim të vitit 2016 dhe në fakt për vetë punojësve të administratës lartë të emëruar, ai ka prekur një palë zgjedhje që janë zgjedhjet e vitit 2017 dhe sërish tani zgjedhjet e vitit 2021. Instituti Studimeve Politike me financimin e ambasatës e mbretërisë e bashkuar ka bërë një sër studime shperiodike në lidhe me rezultatit e dekriminalizimit dhe raportet e këti instituti janë të detajuara dhe sjelin panoramën e përgjishme të rezultateve të dekriminalizimit. Të gjitha dënat të cilat unë do të përmën tani janë zjerë nga kësë studim. Në total, deri sot, nga ligjit dekriminalizimit janë shkakuar 600 persona ose janë dërëhequr për ti shpëtuar procesit të verifikimit të pastërtisë e figurës të tyre. Si që thashtë, ta persona janë si të zjedhur deputet, kryetar bashkisht dhe antarë shqile bashkjak, ashtu dhe persona të emëruar në administratën e lartë të shtetërore. Nga këta 600 persona të shkarkuar së dërheqër, janë 281 persona të administratës shtetërore dhe janë 195 për tyre në administratën qëndrore, pra në qeveri, në ministri, në institucionet, në varsi të ministrive. Janë 183 këshiltarë bashkjak, pra antarë të këshilave bashkjak, më falë, janë 183 këshiltarë, pra persona që kanë status politik, këshiltarë në institucionë në ndryshme të funksionarve, të cilët janë penalizuar nga ligjit dhe kenarizimit, si dhe janë 56 antarë këshilash bashkjak, nga të cilët 35 antarë këshilash janë larguar nga dhe tyra, në bas verifikimit, dhe 21 për tyre kanë dhe në dorejqen për të shpëtuar verifikimit. Pra në total, kemi një 600 persona, pjesa me madhe tyre, si që shikot, janë pjesa administratës të lartë që të orë, pra personat e mëruar, dhe të zjedhu kryesisht antartë të këshilove bashkjak. Përsa i përket posëve më të rëndësishme, të zjedhu më të rëndësishme, deputetve dhe krye bashkjakve, situata është e tjilë. Ne dërim sot kemi 18 kandidat për deputet, të cilët janë përjashtuar nga e dreta për të kandiduar, pra janë verifikuar dhe janë përjashtuar nga kandimi para ditës së votimit. Nga në tjetër kemi tre kryetar bashkish të cilët janë verifikuar dhe janë lerguar nga dëtyra. Kemi kryetarin e bashkisë uh, së Kavajës, Elvis Roshi, kemi Agim Kajmakun, kryetarin e bashkisë së uh, Vorës, të dy të zjedhur të larguan nga detyra, si dhe kemi të zjedhur për përkryetar bashkie, por që nuk arriti do të merrte mandatin në bashkinë e Shkodrës Valdrin Pietri, që janë përshtatur nga procesi i dekemerizimit. Për sa i përket deputetëve, deri më sot janë 7 deputet të cilët janë detyruar të largohen nga lideri e Mzinit ose kanë dhënë dorëheqjen. Ata janë Arben Doka i PS-s në Lezhë, Armando Prenga po i PS-s në Lezhë, Mark Froku i Partisë Kristian Demokrate në Puk, Shkëlqim Selami i LSI-s në Vlorë, Gledion Rovica i LSI-s në Berat, Dashamir Tahir i PDU-s në Vlorë dhe Aqif Rakipi i s në Peqin. Pra si çikohet kemi rezultate konkrete, kemi deputet, kryetar bashkisht të cilët janë larguar nga ligjet e kanalizimit për shkak të së shkuarës e tyre. Po a mund themi që ligji ka qenë efikas? A mund themi që mi afton këj ligj dhe ne kemi të pastruar politikën nga krimi ose nga deportimi i figurave kriminale në politik? Kjo është një e komplikuar. Ligji i dekriminalizimit për piqet që të trajtoj një simptom për jo problemin e mirëfil. Në Shqipëri ka një problem real. Partit politike kanë nevoj për të fortët, si që shpjegova, për të siguruar financim për vota, apo dhunë ndaj votuese për vota. Dhe pra që kohë ka një kërkes nga këto parti politike, do të ketë dhe një ofert, pra gjithmonë do të gjinden të fort, qofshin këta kriminell të dënuar, apo qofshin personat të cilët janë përfshirë në aktivitete kriminale, por janë të padënuar. E vërteta është që të gjithë të fortët të cilët janë përfshirë në listat partjake, kanë qënë të njohur nga ta që i kanë përfshirë në këto lista. Historitë të tyre, si që kemi parë në këto vite, kanë qënë historitë të njohra publikisht dhe ka qënë e pa mundur që kryetarët të mos i kënë ditur këto histori ose të mos kënë patur mundësim për të verifikuar lehtësisht të shkuar në tyre. Por e vërteta arsa, ata janë zjedur pikërisht pëse janë të tjilë. Në qarqe si lejja, në qarqe të tjera të veriut dhe në qarqe ku ka problematika të krimit, Partit politike kanë kryuar prirjen pikërish për të besuar garën politike dhe përfajsimin e tyre të këtë fortët. Nuk kanë tentuar që të zgjedhin njërës më reputacion. Nëse do ishte kështu, në lejsh, në shkodër dhe në qaqet e tjere do të kishim mësues të mjek të shquar apo persona me kontribute në komunitet në listat e partive politike, por gjithmon e më tepër në vitet e fundi kemi pasur të fort të këtyre zonave. Pikërisht, kjo fakti thjesht nuk duhet anashkaluar. Ligi dhe kriminalizimit kuron një simptom si përfajsore, pra pengon dhe përtimin direkt të të dënuarve në majat e politikës. Por, a i është i pa mjaftuashën për të kuruar problemin e ndikimit të krimit në politik, i cili vjen sepse partit politike financohen nga e krimit dhe përdorin të fortët për vota pikërisht ky lloj dallimi midis asaj që mund të arrijë ligji i dekriminalizimit dhe detyrimit që kanë kryetarët e partive për të garantuar që ata që përfaqësojnë qytetarët, pra kandidatët në lista të tyre të jenë njerëz me integritet dhe njerëz që nuk mundën dot të, të sulmohen nga pikpamja e të shkuarës së tyre, ka dal i qartë së fundi në një replik apo në një në dy qëndrime të kundër që janë bajtur nga një ranë nga ambasadorja Amerikane dhe nga nga tjetër nga kërëministri Rama. Filimisht, para disa javësh, ka qenë ambasadorja Amerikane e cila ka risjel në vëmënjët publiku problemin e deportimit të krimin të politik. Ajo ka bërë disa thirje indirekte nda e kërëtarët partive që të kujdesen për listat të zbaton ligjin dhe pastaj në ditët në vazhdim nga deklarimi sa i parë është bërë dhe më direkte deri sa ka përmëndur dhe emra konkret. Qëndrimi ambasadorës Amerikane dhe Komunitë të Nguntarë është i qartë në lisa nuk do të t'jenë një vetëm atat të cilët preke nga ligjit dhe kriminalizimit, por dhe personat të tjerë të njohur për aktivitet e kriminale, ose personat të tjerë të korruptuar. Letë të shikojmë një deklarat, nga deklaratat që ka bërë ambasadori Amerikane për këtë problem. Po punoj me partit politike, duke i inkurajuar dhe madje duke i nga ato që të përmbushin dhe tyrat e tyre ligjore dhe të punojnë për të ndërtuar besimin e popullit shqiptar, duke prezentuar lista kandidatës që nuk ofendojnë votuesit, që nuk minojnë demokracinë dhe që nuk promovojnë korupcionin. Uthejësit e partive duhet të heqin gjdo politikan të korruptuar ose të lidhur me krimin nga rangjet e tyre, të të dhe jo të vendosin ata në listat e zgjedhjeve. Ndërsa qëndrimi kërën misit e Rama është shumë ingurt. A i e ka kufizuar përgjësine ti sekretari partë socialiste, po në përgjësi e partive politike, vetë në një zbatim mekanik dhe të ngusht të ligjit, madje madje edhe zbatimin e ligjit aje që në detyrin personal të atyre që bëjnë deklarimin. Ne kemi ligjin, zbatojmë ligjin. Përgjësia e kujdo që gënjen në vetë deklarim është përgjësi individuale, nuk është përgjësi partije. Partit nuk janë nuk janë drejtori policie, partit verifikojnë në basë ligjit dhe në basë ligjit ne kemi bërë gjithmonë verifikimet. Pastaj, nëse dikush me përsi për si bërë të shkoj uh, për para drecis duke bërë uh, vede klarimet të reme, është krecisht individuala. Nuk, ke, nuk kemi asë një mundësi të ngremë salat torturash në përselit e partive për të nëzirë dhe i në fund nëse dikush shetë ditë shka që nuk figuron në për letrat që janë në dispozicion. Shëndrimi Kryeministrit të regonë se mungon vullendi politikë për të mbajtu larkë krimi nga politika. Kjo të regon që ne nuk do të presim në ditët e arshme, në muajt e arshme, para zjedhive të vitit 2021, se krimi do të mbajtë larkë politikës. Dhe vërdeta është që për aqë kohë sa ka një kërkes, ka gjithmon një ofert. Për aqë kohë sa politika do të ketë nevoj për parat dhe dhunën e krimit, për aqë kohë do të gjithë në gjithmon kriminel për të japlotsuar këtë kërkes politikës. Krimi mund të gjejë mënyra të tjera, edhe si kur të mbahet larkë parlamentit për shkak të ligjit dhe kriminalizimit. Dhe në duhet harojmë, ne përflasin për krimin, duke menduar nduar kriminellet janë përfshirë në verpa të rënda kriminale dhe janë dënuar në trafiqe, në vrasje, në prostitucion. Por krim, kryen dhe bizesmenet të cilët kryen evazion fiskal, kryen korupcion, të cilët gjithashtu kanë interesa politike për të kapur politikën dhe do të ushtrojnë presionin e tyre. Si kurse, ka dhe shumë personat të tjerë të përfshire në aktivitetet palishme, të cilët nuk janë të dënuar dhe ata do të kenë lehtësisht që të depërtojnë në politikë për të ndimuar partitë politike pa u prekur nga ligjit dhe kriminalizimit. Në fund të ditës, që këj ligj të jetë funksional, do të duhet që të ketë vullnet për të shkëputur nga krimi. Por kjo gjë, mbetet ende një dëshirë e paralizuar. Pikërish për gjënë e kundodhemi, por edhe për perspektivën e të ardhmen, unë fola me herët me politologun dhe pedagogun Afrim Frim të institutit të studime politike, që sigur se thash, monitoron dhe boton raporte periodike në bizbatimin e dekriminalizimi dhe në përgjithsi në bifinansimin dhe demokracin e partive politike. Dhe ta ndjekim së bashkë. Mi mbërë ma dhe të falenderoj për gadishmërin e përheshme për të ndarë mendimet me ne. Ne folëm në emision pak më parë për studimin që ju keni bërë për zbatimin e ligjit dhe kriminalizimit dhe një nga gjërat që në bëm për është numri i mathi atyre personave me të shkuar kriminale, të dënuar, të cilët kanë tentuar të bëhen pjesë e politikës apo e qeverisjes së lartë. Dhe po flasim vetëm për ata të cilët janë të dënuar, ndërkohë që mund të ketë shumë të tjerë të cilët edhe pse kanë pasur aktivitete kriminale, nuk janë të dënuar dhe nuk preken nga ligji. Pyetja e parë është, a ju bën përshtypje ky numër i madh reflekton shtrirjen e kriminalitetit dhe korrupsionit në shoqëri, apo kemi të bëjmë me një dukuri specifike politike në Shqipëri? Unë mendoj që është një dukuri që lidhet me transicionin, sepse nëse shojë moshën mesatarët e tyre, shumisë e tyre janë a brezi që i ku krejtë i ri në vitet 90 nga Shqipëria, dhe vite më vonë u këthy për të hyrë biznesit dhe politikës, pasi u bën familjar dhe pasi i kërkua një status social. Dhe në momentin që ata vendosën për të hyrë në politikë, filluan pas të kryojnë edhe lidhjet e duhura politike për promovim nivellet ndryshme. Në tërsi numri nuk është i malë, sepse në, në një vend si Shqipëria, të gjesh 600 individ me dosje penale nuk është në një lajmë shumë i malë. Problemi e shë pjesa ma më, më dhe tyre kanë arritur të finë strukturën shtetërore dhe shumë për i tyre dhe në politikë. Dhe kjo është diferenca e Shqipërisë me vendet e tjera. Po kanë do një, një specifik të realitetit tonë politik që e bënd të lehtë futin e tyre? Sepse një gjithë du të themi, shumë njërës e din që ata janë njërës të dyshim të pakten, ose e din për siguri që kanë shkruar kriminale. E me ata ata rinë në majet e politikës, Ka qeni fenomen që kanë pasur përthuj se gjitha vendet e Balkanit dhe kanë kalu në fazat të ndryshme. Në Shqipëri, problemi është më i komplikuar, sepse asë një prej tyre nuk ka qenë produkt i votës brenda partive politike apo i proceseve zëdore. Dë thotë, sa po ka rënë kurba politike dhe ka rënë besimit e kinsionet politike dhe partit nuk kanë vepruar me si parti, është hapo përshveprimi për këta individ dhe atë janë promovur në linë vertikale nga liderit saktuar politikë kanë më shumë postët dhuruara se sa postët e marra me konkurim dhe kështë diferenës e Shqipërisë me vendet e tjera. Dhe nga në tjetër ka pas një lansë mi distyre. Ne jemi nga të vendet e vetë me ku individet e tjilë kanë arritur të depërtojnë dhe kryojnë në të orkë vendimarës në partitë saktuara politike. Dhe mund të komentoni pak më të e kur thoni në të orkë vendimarës pasi në këtë rasë praktikish kemi të bëjmë me kapje të politikës dhe përmes politikës kapje pasaj të shtetit. Kjo ishte dhe arsua që u miratua ligjit dhe kremenizimi dhe nisi procesi që e përbën Shqipërinë unike, ne jemi vetëmi vend në Europë dhe në botë një një njëndimi që e përmen koncept në dekremenizimin në kushtetu dhe me një listë specifik. Sepse supëzohë që nuk është nevojsh me ta shkruar kushtetu që një individi dënuar nuk do të marrë postet larda publike dhe politike, por në Shqipëri u do të ruan të për shkak se këta individ në momentin që hynë në politik, fillun të zënë postet edhe në partit caktura politike dhe diri diku ku morën kontrol të qytetet saktuar, ose sektor saktuar atë ekonomisë, dhe duke rrujtur biznesin, dhe duke rrujtur lidet e dura politika, ata u këthyja në një lojë oligarki e re, me dalimin që nuk është një oligarki që vjen nga biznesi për të kontroluar politiken, por është një oligarki që vjen nga krimi në biznes për të kontroluar me pas politiken dhe fakti që kur rjenë larguar nga politika, pjesa e mamë dhe tyre kanë vazhduar të kenë netuar funksional kanë kaluar në partitë vogla politike, kanë përkrau njëri tjetërin, kanë promovuar një tjetërin me media të reja të kryuar e projtyra, apo në format të tjera, dhe thot që nuk kemi të bëjmë i proces vequar, me individ vequar, apo me një netuar funksional. Ne, dhe kjo ka qenë, po themi, problemi më shesus në vitet e fundën Shqipëri. Dhe për të vazhduar këtë linjë analize, një nga konkluzionet e studimi tuaj është që është vullneti politika i që përcakton suksesin e mbatjes lartë të krimineleve nga politika. Dhe ju konstatoni në studim se kë vullnet politik mungon. Dhe në fakt, e vërteta si që e përshkrua të është që edhe kur këta largohen nga kuvëndi, apo nga poset e lata shtetërore, ata mbetën pjesë e jetës politike të partive politike dhe mbetën pjesë e atyre strukturave para shtetërore apo ekonomike të cilat ndikojnë politikën me mjetët të tjera. A mund të komentoni pak për mungesën e vullnetit politik dhe për këtë lloj zhvillimi të rrit? Është një fenomen edhe social dhe praktik. Nëse ne të dy kalojmë po themi në rrugë dhe vëzhdim për të shkuar tek gose për pushim ose për të ecur ose për të takuar njerëz, se siki prej nesh eviton viton foto, fotografinë dhe promovimin e individëve që ne e dimë se kanë shkuar kriminale. Liderit politik të caktuar në Shqipëri nuk e kanë bërë këtë gjë, kanë bërë kritik kundërtën, i kanë promovuar kanë dalë publik me figurat tjera, i kanë mbrojtu në mënyrë publike, ma dje me mirë së avokatet të tyro personal. Dë thot ju kanë dhenë në mënyrë publike imunitet politik dhe i kanë promovuar si vlera për Shqiprin, duke konsideruar si një proces transicioni cili ka, ka një do në kuptimin e Shqipris me, me, me i din që Këta individ përfajsojnë shtresa, shtresa du t'jenë përfajsuar në politikë dhe si t'jilë përfajsojnë në vullnetin qytetarë. Kylle kylle është krejtësisht e gabuar, sepse një shoqëri që ka 5% kriminal nuk mund të ketë 5% vënë në parlament për kriminalet apo në qeverisje. Dhe nga ana tjetër, për shkak se Partia e Shqipërisë nuk veprojnë si parti, po veprojnë si institucione klientelistë dhe deri prona private të leadershipit politik, këta individ duke pasur pozita në parti dhe kur janë larguar nga postet ekzekutive apo legislative apo në bashki, kanë ushtruar kontrol të plot në qytetet e tyre dhe praktikisht nuk e kanë humbur kontrolin politik për, të, i cili ka që thelbi në thelbin e procesit dhe kriminalizimit. Dhe nuk kemi dhe i sot një parti politike që mënyrë publike i ka preashtuar këta individ nga partia politikë, orë distancuar publikisht në, par, në si pas regla së të torë ose i ka trajtuar në komisionit etikës që kanë vetë parti politike. Derim sot ne kemi par njërës me të shkuar kriminalet të dënuar direkt në kuvënd. Sot, krimi po gjenë po diskutojmë metodat e reja për të ndikuar politikën. A mund të presim që në kuvëndin e ri në vënd të kriminelve të kemi kushërin të tyre, shokët të tyre, familjarët, e rrethit të gjërë, komshin të njohurit, të cilët mund të kene rekordet të pastra politike, por i shërbejnë krimit apo interesave të dyshim të njësoj si kur ata vetë. E kemi pasur të këtë fenomen edhe listatur në listaturën aktuale parlamentarë dhe ka qenjë nga rastet më publike, ku pa që kaloj stafeta për në brezat më shënë në një familje. Por ajo me cilën në nuk jam dhe me konstatimin të uaj është që nuk janë për pjek i individve të inkriminuar për të hyrë dhe për të kontrodhuar politiken. Janë ndryshim të formave të partive politike për t'i pasur alant gjithmon të individ. Dhe arsua është krejtë e thjesht, sepse këta quen me gjuën e thjesht quen individ të forë që kanë uh, përkraje, kanë vota, kanë njërës të punësuar, kanë asetet të mëdha financiare, kanë asetet të mëdha teknike dhe partit politike në interesuar t'i kënë të gjithë të asetet në kushatë elektorale. Me i denë që nësë unë fitoj mandatin, atëre kam më të letë edhe për të të distancuar për e tyre nëse dua, apo dhe për të amenajuar pushtetin e shpërndar për ata ose për vetën. Kërë që gjithë ka njësë nga vullneti politikë, nuk njësë në skema që nërtojnë individet e, e, e përfshirën e dekemnizim. Fakti që edhe këzetet e viti 2021 janë faktën 4-5 figurat për jashtura nga parlamenti dhe jeta publike që janë rikëthyër, kanë hyrë pjesë e lisa elektorale, kanë dekleruar që kanë takim me lidrit kryesor politik, që bëjnë deklarata politike, që promovohen nga media dhe janë pjesë e vëndi është i tërgus negativ dhe në pak ka që një nga surprizet e dhe, dhe kremrizimit. Sëpse gjithë kemi pritë që këj proces dhe ishte i të rjo, nuk dhe ishte më shumë se 5 vite funksionat reforma për financime e partive politike duket se kam betur në vënd. Edhe sot që flasim dhe në këto zgjedhje, nërko që ne po flasim për infermjere të cilat po arestohen dhe po dënohen për bakshishet vogla, ne e dim për fakt që partit politike financohen në qindra mira dhe në miliona euro të pa deklaruara, një pjesë të tyre mund të kene dhe burim nga krimi ose të pakt nga evazioni fiskal dhe aktivitet të palishme. Dhe për këtë ne nuk po flasim. A mundet do të që ne të shkëputemi nga krimi pas gjithu problemin e partive politike? është një nga rrugëzidhjet e problemit, sepse nëse shkojmë edhe në kontekstin aktual në Shqipëri, ne bëm vetingun në drejtësi dhe në vetingun në polici, dhe unë po i një shembul, u larguan një antar i gjukatës kushetuse, një antar antari gjukatës lartë dhe një nga drejtori të rëndësishën policis, të tëre me të njëti motivim, sepse kanë u provua që kanë fotografi dhe lidhje me tyre, të apërm ose se me individ të komunitit ku ata banonin që kishin shkuar kriminale. Mi aftoj argument dhe karirat tyre mori fund. Ne e të reformës në drejtësi dhe reformëve të reja Shqipërisë përse duhet që individet të tjilë të largohen nga funksionet dhe t'a konsiderojmë si reformë pozitive për Shqipërinë dhe ministri që u dheqë të sektor, zyrtare që u dheqën të sektor, kryu që u të sektor, deputeti që marim vendime për këtë sektor, të mos hetohen dhe mos të me të njëti standart. Nëse një një kumë standartin e njënë, si që përbërënd në reformën në drejtësi, të kusha integritetit, për cilën sot plasin gjith dhe thot, ti nuk je individi cili e fajtorë për dishka, por ti ke përgjesi publike, ke etikën zërtarë dhe ke disa element të cilët ta kufizojnë sferën tënde të veprimit, të atëherë do ishte shumë më lehtë që dhe politika të reformohej dhe të shkojë drejt një sistemi normal partiak. Kjo dihet ku e largët për sa kohë që ka një kontrast të thellë midis faktorëve ndërkombëtar mesazhet të tyre dhe çfarë liderit politik në Shqipëri janë gatshëm të bëjnë, dhe së dyti Se ne e kërkojmë zgjidhën nga ata që janë problemi, nga liderit politikë. Ne shkojmë aty dhe ju themi, ju lutem, bëni reformën zëdorë, bëni reformën e financimit, bëni reformën e partive politike, dhe nuk kemi një mekanizëm tjetër me të cilën ne mund të ndikojmë për të ndryshuar legjislacionin. Po dua dua të them, kush është një rrugë për ta bërë më optimiste situatën në kënvëndërimin në datën e padajat. Nëse Shqipëria hap negociatat me Bashkimin Evropian, është një kapitull i tërë, kapitulli 23, i cili 23-24 i cili një pjesë saktuar saj ka të dërimi dhe Shqipëris në kuadrët përfajsimit politik, të cilsis politike dhe këtyre standartet të integritetit për cilën e flasim. Dhe ku ne themi që lidrit politik shqiptarë nuk e duan integrimin, qytetarët e duan në fakt me këte ka lidje, nëse Shqipëria ka për të dhejë ritmi, atër e dhejë të dëtëruar të aplikoj lesesione të cilat kufizojnë për shtetin e politikanëve, për shtetin e partive politike dhe i dëtëruar në të gjenë logaritë dhe nësë. Dhe faza me cilën Shqipëria do përballet për shkuar drejt një politike të pastër. E ka kaluar Kroacia që shkojnë BE, e ka kaluar Rumania, Bullgaria dhe vende tjera, e kaluan me kosto të lartë, arrestuan kryeministra, deputet dhe zyrtarë lartë, por pa sukses. Shqipëria nuk mund bëj përjashtim historik nga ky trend dhe kjo rrugë është e pashmangshme pavarësisht qendresës aktuale dhe rezistencës që ka nga këta individ dhe nga lideri politik të caktuar. Duhet të ambyllë me këtë notë pozitive dhe të rojë vërtet që integrimi në bashkimin evropian dhe presionin nga të huajt, do munde të mundet të kompesoj ato që nuk përbëndo po të vetë për të pastruar politikën nga krimi. Afrim të falenderoj për mendime dhe për kohën si gjithmonë. Falenderoj të shkënesi. Ky është dhe fundi emisioni tonë për sonte, natën e mirë dhe mbarsin nga unë në rritanë se jamini.